Prisen asit e njohën një burë që kudoj kur doherën bën plisin karakteristik, e ky është Qemal Vraniqi, i lindur në vitin 1922 në Prizren, e për shkak të presionit serb atë botë, detyrohet në vitin 1965 të ikë për në Gjermani, në bazë amerikane e pastaj në vitin 1968 në Amerikë. Atje ka vepruar duke takuar kongresmen e shumë figura politike që ndimuan Kosovën, dhe ai nuk haron ndihmën e Bob Dole për kongresmenët të tjerë. Në intervistën tonë, ai mundohet të rikujtoj veprimtarinë e tij. Erdhi rasti që unë u detirova me ik prej këtuj, se ik u dashke me najt, më kanë denu 5 mujë ditë burg, më denoj, njëherë ka një mujë ditë, të anë 5 mujë ditë, 5 mujë. Mirë po unë asi i kapështova, dhe më thënë, asi prej këtuj, Gjermani, 65-ën. Tona prej gjasht, aty në dajta 30 e gjysë Gjermani, e në Gjermani, prej Gjermanis në Amerikë kom shku 1968-ën. Aty tona jom taku, më faliminder për ty në okon, mas pari sekretari lidhës Prizrenit, Ismet Berisha, vlavi ti Skender Berisha, ata i thoshin Uk Sadiku, dhe më thënë djemë të Uk Sadiku, edhe atësi kom pas rast, kom pas fat që kom taku zotni Jusen Tërpezën, asi zotni Rametli Gjafer Devën, i kom tëku vetëm kështu, dhe më thënë, kom natën e flamurit, ja kom uru. Ka qenë antar e pjestari i lidhës dhëtë Prizrenit? Po, antar, ja, po, pagushim antarësi, atë ko. Po, normal, mas shumë ti qeshte kontare. Dhe më thënë, qeshtje, dhe më thënë, që qysh me mujt, qysh me kondë, ma si, ma si thënë, lojal, ma, dhe më thënë, ma i drejt, edhe me atë mundësin, edhe normal, kemi pas që me pagu antarësin, antarësia nuk o konë shumë e madhe, e unë për veti, kom pas fatë që mas pari bile në Gjermani, nuk mujta me tregu, që jëmë konë ndoshta herën e parë e kom tregu, që jëmë konë të kompania shqiptare të baza amerikane. E aty kom marë shumë mësime. Shumë, që kom bisedu, që kom taku njerëz aty, o konë Qaush Bashë, o konë Adna Nypi, Nypi, aty Abdil Ypit, e disa tjerë kështu që jëmë konë balit kontarë. E aty vishin tanë shumë gazeta, vishin prej gjithanve, prej Amerikës, Batra, prej Belgjikës, prej Italisë, ka pas shumë shtypë në kështu, broshure, shumë, edhe normal, unë e lezojshëta, se nashkur shkojshim punë atje, që i rrëshim ato, i rrëshim ato depot, aty asi kisha ko, që mu ullësha edhe lezojshëta, me tregu drejten. E kështu që aty kom su, kom pas fatë që jëmë konë aty, 22 muje gjysë. E to anë që prej aty që shkova 68-ën. To anë dola si punova si, masi i thonë ato ciment, i thonë ciment mikser, pa kom punua ashtu, ajo privata si mirë, edhe aty dhe më thonë, e to anë 68-ën shkova. Kursa i të vetë më në porosi, e ka bashkëpunimin kompëtar që i duhet këti vendi. Je jashtë, atëre pedon atë dheun ma shumë, kur je jashtë, dhe më thëmë, si vlavë jemë që erdi prej Turkisë, e kishim, e me ato mundësit tona, shka mujshim, kemi marë pjesë, dhe më thëmë, në për demonstrata dilëshim në aty të këta konzulata, të konzulata këti në Jugoslavë, konzulata të tjene, asi demonstrata që dilëshim, ka pas edhe prej anës Shqipnisë, vlasni ton, edhe na prej Kosovës, dilëshim asi krejt bashkarisht, edhe okonaj një normal, edhe zotë një Hyseni, Hysen Tërpreza Rametli, edhe kjo okon Bajram Ukperaj, edhe aj okon nështu ka marrë pjesë, e shumë tjerë, asi okon kjo Zikri Meta, ajo është akoma aktiv, është me Gjozef Diogardin, që ato dojshë edhe me tregu, që me fole edhe për ato pak, së fëdu me dalë prej temës, e ma unë stot bile i thash edhe parimit që kom dëshirë ma shumë me dhonë nësi, si me thonë rëndësi, për Gjozef Diogardin,
që kapu. Ai porosit politikanët dhe të gjithë të tjerët që të bëhen bashkë rreth shqiptarizmit, siç prihet ai. Po bashkëpunojim me ata që jemi taku me Joe Biden, para Joe Biden o kon Elliot Engel, Bob Dole, ai Rametli, ai Tom Lantës, që kanë bërë shumë për Kosovën. Bisedat janë kon gjithmonë që për drejtat e popullit të Kosovës. E to janë kon domethënë aktivitete. Unë për vetë më tregu si drejtën nuk ka si vetëm Gjodi Gardi, ai është akova edhe me atë zikri metën, atë tash ala aktiv asi. E ka kohë që me tregu drejtën që s'kam shumë më taku. Që bile koma si ato nuk e di sa është e rëndësishme të asi që kur më thiri Gjodi Gardi edhe prej New Yorkut me Rametli Adem Temaçin erdhën e kom fotografin këtu asi që shkum të Turgut Ozalli Rametli se ai me atë mendim që Turgut Ozalli është Turkia antar i NATO-s do më thonë ai mundet me asi të këj tha Turgut Ozalli i tha Rametli në spital shkum në ai erdhi në Dallas prej Dallas i shkum në Houston e aty i tha Milošević që s'po donë munal duhet NATO-ja me i ra. Edhe ai tha po. Dhe më thëmë, i faleminderohemi ati, ditën herë që në vëthënë në kanë një mu Kosovës drejt për drejt, që tha po. Edhe ashtu u bo. E, të mëna që aty dhe më thëmë që kom respekt. A i pohonte se edhe pak do të qëndroj këtu, e pasta i rikëthihet atje, por edhe familja ti pohonte se do të vazhdojnë të jenë në shërbim të Kosovës. A i pasta i përmes të shkrimeve dhe figurave të vizatora, ka shumë porosi atëtare.